të të mësojmë se si të fitojmë para nga interneti. Pra, le të fillojmë ta për të filluar për të fituar para nga interneti. Hapim dorësi. Klikojmë www.angeleo.com. Pra, përfitimet fillojnë nga 0.4 dollar për klikim dhe 0.1 dollar për çdo referim që ne kryejmë. Pra, një reklam që ne shikojmë fiton maksimumi 0.4 dollar për një klikim, për një shikim në reklam. Ndërsa nga referimet fiton deri në 0.1 dollar për referim. Pra, ne fillojmë. Së pari ne duhet të regjistrohemi. Pra, duhet vendosim emër. Adresa e-maili. Pra, përsëri ta konfirmojmë. Username-in ton, pra që duhet të identifikohemi, pra me çfarë duhet identifikohemi ne me username, pra pseudonimi yn lambdas Angeleo, fjalkalimin e rikonfirmim për sëri fjalkalimin dhe vendosim kodin e sigurisë që vërtetojmë që ne nuk jemi robot. Pra, për para se të registrojmë, ne duhet të lexojmë kushtet e punës. Pra, në moment që ne bim dakord, pra ne bim dakord me kushtet e punës, dhe japim regjistër. Pra, pasordi ka probleme. Pra, unë nuk mund të regjistrohem dot nga kjo IP, sepse unë tashmë jam regjistruar një herë dhe nuk kam të drejtë të regjistrohem nga njëjtë IP dy adresa. Pra, çdo antar duhet të regjistrohet me një adresë e-maili që e ka aktive dhe nuk ka të drejtë të regjistrohet dy herë. Pra, unë tashmë jam regjistruar. Dhe ndo logohëm, pra për momentin që ne kryjmë registrimin, ne duhet hapim adresën e-maili dhe të pranojmë konfirmimi që ne jemi, pra. Ne kam vendos username-in, kjo është username-i. Identifikohëm. Pra këta e reklama që në nga shfaqen, që e sponsorizuara. Tani ne jemi në logarin të, unë jam në logarin time. Pra, para se të fillojmë të shpjegoj se si të fitojmë para, ne duhet të dim procesin e punës. Kjo është logaria jonë, pra akaunti jonë. Pra, shofim balanca që është 0, balanca për pagesa, pra që mund të lej paketa për reklamim. Pra, fondet, pra kjo, si që shofim, fondet që më kam bërë kërkesin për t'i të hequr dhe është në pritje procesim, pra vlera që më kam kërkuar të kryet të heqi, pra dhe, të, pra si që shofim këto, tjetra që do të thot është të heqe që më kam kryer, dhe piket. Piket ka një rëndësi shumë të madhe. Pra, me sa herë të shofim reklama, ne fitojmë 0.01 deri në 0.05 pikë në vërsi të referimit që ne kemi kryer direkt, pra nëpërmjet linkut tonë referimit, pra që ne gjejmë pra tek banners dhe fitimet që ne kemi fituar nga referimet tona. Pra në momentin që unë kam kryer 10 antarësime me referim,
dhe ato të 10 kanë fituar nga 1 dollar në ditë, unë fitoj 10% e 1 dollarit të secilit. Pra që do thotë nga 10 dollar që akumulon në ditë antar, unë fitoj 1 dollar vetëm nga puna që kryen ato, në qoftë se ato janë aktiv. Pra, për të verifikuar që sa është aktiviteti i antarëve që ne kemi regjistruar, ne shikojmë, pra këto është klikimet që unë kam kryer, pra që kam shikuar reklamat, pra kam 0, dhe klikimet që kam kryer referimet që unë kam antarësuar në këtë platformë. Pra le të shohim, konvertojmë pikët, pra është shumë e rëndësishme pikët. Në pikët, pra në 500 pikë, unë blej paketën bronze, në 1000 pikë silver, gold, shumë rrad dhe edhe platinum. Unë kam 0 pikë, pra dhe konvertimi, pra në qofë se unë kam 11 pikë, fitoj 1 dolar, pra në qofë se unë kam 11 pikë, fitoj 1 dolar, 110 pikë, 10 dolar, 100 pikë, 10 dolar, 100 dolar dhe 11 pikë është 1000 dolar. Pra, tani kalon për akaunti kryesor, pra kjo është llogaria jonë. Tu shikojmë reklamat, pra në qofë se unë blej reklama, pra këto mund t'i blej, dhe unë po e klikoj, po kalon një faqen tjetër, pra që do thot. Pra këto janë reklamat që unë blej, shumë rrap. Tu tërgojnë hyrje që ne kemi bërë, pra që të kontrolojmë a na kanë hyrë dhe tjerë në logajon, po nuk mund të hyrë asni, sepse të një IP, një account. Pra në qokë sa IP-a jote hapet në tenton të hapet në një, pra logaria jote këtë tenton të kryet nga një kompjuter tjetër, pra IP tjetër, nuk mundet. Pra mesajet, unë si kam aktiv, pra që duhet t'i bëj aktivizoj, pra duhet t'i jap aktiv yes, pra mesaj enable, mesaj system enable, pra yes, pra dhe send, pra po duhet vendos kodin, adresin, passwordin që unë logohëm. Këtu ne transferim para, pra fusim para nga balanca, pra nga balanca që minimumi për të kryer pagesa. Pra kjo, si që shohim, kjo është llogaria jonë, balanca jonë që ne kemi fituar, dhe kjo është balanca që ne bëjmë blerje brenda sistemit. Pra në momentin që unë vendos 100 dollar këtu, automatikisht kalojnë në balancën e pagesave, pra si që shikoni dhe shqipjen e mausit, ose me PayPal, në do 100 dolar dhe minimumi i depozitimit është 2 dolar, pra nga loga jo në PayPal-i, upgrade-i, pra këtu shofim paketat tona të upgrade-it, dhe si antar, fillestar, pra është falas, është përjetësisht falas, pra janë nivelli bronze, silver, gold dhe platinum, pra me nivelin standard, në një reklam, që ne duhet të fitojmë 0.4 dollar, ne nuk mund të fitojmë si antarë fillestarë, dhe duhet të fitojmë 50% të 0.4 dollarshit, pra nga total, në qofë se ne bëjmë një punë, pra shofim një 10 reklama që i thonë nga 0.4, thonë 4 dollar, ne nuk fitojmë 4 dollar, po fitojmë 50% të 4 dollarshit, pra 2 dollar. Pastaj, në qovë se kemi 10 antarë, në që ato fitojnë 10 dolar në total, ne fitojnë 1 dolar në referime, pra aktiviteti, pra ne mund të referojnë pa limit, dhe sa më shumë kemi, as më shumë fitojnë, pra gjithë një, në qovë se antarët janë aktiv. Pra ne mund të blejmë referale, pra referime dhe 100 referime në muaj për çdo referim që ne kryejmë. Pra në momentin që unë kam antarësuar një mik, një shok,
dhe ai në momentin që bën një upgrade, pra duke bler një nga këto, pra kur ne jemi tek standard, fitojmë $2 bonus në llogari dhe ferimet, pra antarët që ne kemi regjistruar bëjnë një pagesë dhe një blerje duke reklamuar një biznes të tyre, ne fitojmë 2% e komisionit të reklamës, pra në qoftë se ai sponsorizon një reklamë për ta vlen 10.000 pikë për të reklamuar, ne fitojmë nga $10 që ne fitojmë 2%. Pra që tani referimet, pra që ne kryem, pra që në moment që blen 100 referime janë të vlefshëm për 30 ditë, tërheqja e fondeve banon deri në 7 ditë. Pra kjo është pagesë, pra është falas, pastaj niveli bronze, pra nga 50% ndryshon në 60% dhe për çdo referim ne nuk fitojmë 10% të antarit tonë, po fitojmë 12% dhe kështu në vazhdimë, si që shikoj. Pra, dhe maksimumi që ne mund të blejmë deri në 500 referime, në qoftë se këto 500 referime janë aktiv, pra punojnë, pra kalim tek llogaria jo për sëri të akkaundi, këtu ne kryjmë tërheqen, pra që minimumi tërheqen është $200, dhe kjo është, pra shkëm të banners, kryjmë të banners, pra këto shofim të linkun, pra Arkeleo Banners, pra ky linku këto ne duhet dhe shpëndajnë miqve, shokve në përmjet rrjeteve sociale, mesazheve private, që ne të fitojmë para nga puna që kryen ai. Këto janë të dhënat personale, forum, pra ky është paneli i reklamave tona, pra unë nuk kam asnjë kredit, pra duhet bëj një nga këto që të reklamoj, referime direkt që të shofim se sa antarë kemi referuar ne të direkt referim, referime direkte që ne kemi kryer, të kontrolim hyrjet që ne kemi bërë në për logari, historiku i depozitave, historiku i tërheqeve dhe këtu dhe fundit është për logaritja përfitimeve tona. Pra, ne duke qenë në nivelin standard, pra duke klikuar vetëm 6 reklama, të gjithë, pra, unë jam në nivelin standard aktualisht, dhe klikoj një reklam në ditë të tunë, po unë kam 100, kam blerë 100 referime, ose kam 100 referime, pra që kam referuar 100 shokve të një, pra, unë fitoj $3, në qofë se këto 100, kryen detyr, pra shikojnë kryen detyrat një reklam, unë fitoj $8, dhe në qësë ato shofin 6 reklama, fitimet, pra do të që 100 antar me 6 reklama që shofin ato, unë fitoj $17 bonusa nga puna e tyre, sepse i prologajt sistemi. Pra, kjo nuk është 100% e sigur që ne mund t'i fitojmë $18, sepse kjo e 100 që e antarëve mund mos jenë aktiv çdo ditë, pra do të thotë që ato s'kanë punuar fare dhe nuk kanë shikuar reklama. Niveli bronze ka aksesin për 200 referale për t'i bleja, pra do të thotë që i blejnë dhe shkon 23 e këshun, pra silver, arrin goldi, arrin deri 120 dhe platiniumi arrin në $180 në një ditë mund të rije fitimet. Pra, tani çfarë duhet bëjmë për të fituar para? Pra, shkojmë te fitoni para, shofim, unë po e selektoj këtë pjesën këto, pra detyrat tona të ditës sot në 0, pra ne nuk kemi shikuar asnjë reklam.
ndërsa këtu ne duhet të shikojmë 12 reklama në ditë që ne të fitojmë. Në qëse ne nuk i shikojmë 12 reklama, ne nuk fitojmë nga referimet që ne kemi direkt ose duke i vlerë. Dhe momentin që ne shikojmë të gjitha reklamat, pra 12 reklamat, pra e pare kam vendosur 12 reklamat, pra këtë janë sponsorizuar 12 reklamat në total, atëherë unë fitoj nga referimet e antarëve të mi, në qofë se nuk i kryen unë të 12 reklamat në ditë, pra që janë 4 paketa, mikro, makro dhe dhe standard që do të thot para është 120 sekonda pra një reklam duhet të shohim 120 sekonda pastaj reklama tjetër është 90 sekonda dhe fitën pra unë aktualisht fitoj 0.15 dolar 0.1 dolar pra si antar fillestar unë fitoj deri në 1 dolar në ditë vetëm duke shikuar të reklama 12 reklama në ditë pra le të shohim unë po klikoj reklamën e parë 30 sekundë që mos të zgjatëm në video pra presim që të mbushet pra 30 sekundë do që të mbushet kjo shiriti. Pra kjo është një website i reklamuar, pra që mund të kryejnë trafik të blogërat tonë, website-ët tona të janë banëra që reklamuohen pra paguen për të reklamuar pra shiriti po përfundon tani në shfaqen disa figura pra si që shikoni figurat me kokë lartë nuk duhet i klikojnë do të qenë të përfundoje me sukses reklama që ne kemi shikuar që të vërtetojmë që ne nuk jemi robot por jemi njerëz që i shikojmë dhe jo botnete pra shohim të pinguinin me fytyrë poshtë pra do të thotë që mund dali pinguini mund dali një nga këto reklamat dhe momentin që ne shohim një reklamë me kokë poshtë ne duhet ta klikojmë që të konfirmojmë që e shikuam reklamën me sukses pra që reklamuesi të jetë trafik real dhe jo trafik virtual pra u kryo me sukses pra si që shikoni tani unë reklamën e pashtë parën dhe pra është një orë në gjyre kuqe po është një kuqe e kuqe e zbet dhe në orën 6 të mëgjesi pra në orën 6 kjo që s'kam të drejt ta klikoj pra, që, pra s'kam të drejt fitoj në para pra si që shikoni në kam qëkuar dhe në bas 24 orë unë du të shof pra në mund që bërë 24 orë kam dhe i të shof pra unë për jetë një refresh shof në login time që janë shtuar 0.025 pra sa të shtuar këto dhe unë du të shkoj dhe një pra ja si që shifni pra unë kam shikuar një reklam për sot dhe kam dhe një vjetë të tjera pa shikuar që të fitoj nga filloj nga klikimet e njësën pra unë përshkoj edhe një të akaunti të shikojmë pra për një reklam që unë pash fitova 0.0.dp pra të që të konvertimi dhe për pra ka që dolar fitojmë plus nga pikët që unë mund t'i konvertoj pikët në para pra që janë përsëri një bonus që jep sistemi pastaj në qofë se ju keni një problem me dhe nuk e kuptoni mund të hyni tek support pra të kryojmë një pra të kryojmë një ankes pra për çfarë bëhet fjalë për anën teknike të pagesave apo të reklamat pra në ankesën për çfarë do të fjalë për anën teknike pra problemeve të programit që nuk funksionon ose të pagesave që nuk është zhvënduar ose të reklamave që ne kemi vlerë
ne mund ta shkrymë në gjuhën angleze ankesën. Në gjuhën angleze duhet bëhë ankesa. Pastaj, në moment që ne duhet ta kontrollojmë, të shofim ankesat aktive, pra që janë kryer përgjigjet, hapura dhe të mbyllura nga supportit. Këto kemi një forum dhe forumin e dukëm të logaria jo në që qëllim të bëjmë, por pra këto e në reklamat që ne blejmë dhe shfaqem. Pra unë me di shof sot reklamat dhe di shof gjitha në mënyrë që të kontrollojmë dhe logarin tonë. Sei. Dan faccio per sponsorizzare. Ma ciò sta ad applicare che ne mbledhi, ne mos sponsorizzare ni website tone, tra che in traffic. Posso vendosi ni bane, si c'è sto qua. Pra tani kontrollojm kjo nuk është me kok poshtë. As kjo, as kjo, as kjo, por është kjo. Pra u kryer me sukses. Me pikët që ne fitojmë ne mund të reklamojmë, pra mund vendosim një banner këto. Pra, në mënyrë që reklamojmë biznesin tonë në moment, por ne duhet të mbajmë faqen këtu, në qofë se ne kalojmë të kjo, ajo ndalon. Pra si që shikoni, pra ka ndaluar. Pra, ne duhem se zvon që ne t'i shikojmë reklamat. Mos u mundoni kur tentoni të mashtroni sistemin, se si sistemi është i përpyrë dhe nuk të lënë të gabosh. Ta mashtrosh. Pra unë po klikoj figurën. Pra të mësuar. Tani po jap një refresh të shofim gjenjë logaris. Pra kam bajt 0.07. Unë po shkoj. Pra kam shikuar 3 reklama dhe kam 9 pa shikuar. Unë tani nuk do t'i shikoj gjitha, tani do t'i shikoj më vonë. E shof që kam 0.06, pra ka fit për shdo reklam që unë shof, fitoj 0.02. Këto ndryshojnë në momentin moment. Pra konvertojnë. Shofim vlerën këto dhe unë dhe t'i konvertoj këto. Pra ashtë që shikoni 0.075. Unë të konvertoj këto, sem. Minimumi sa duhet kështë 11. Atëherë unë do t'i shikoj edhe reklamat tjera. Sa të arrij vlerën e klikëve për t'i konvertuar. Pra qëllimi është që ne të funksionojmë me, pra qëllimi kësaj platforme është që të funksionojmë me sistem, jo të mashtrojmë, në mënyrë që të krijohet një marketing i garantuar për biznesin që reklamon në këtë platformë. Pra unë duhet pres dhe sa të mbushë gjiva në mënyrë që shikojmë dhe mënyrën e konvertimit të pikëve.
Habermas Theater. Parece um dessa de bucha giva. Kjo platformë është 100% e sigurt që mund të fitojmë para. Të dini diçka që parat nuk fitohen lehtë, pra kërkon kohë dhe punë. Qofse dëshironi të fitoni para shpejt, ka vetëm një mënyrë që du të kesh shumë antar që të referosh sa më shumë, po jo thjesht kryosh një numër. Hajde të regjistrojmë 100 llogari, kryojmë 100 llogari dhe ato 100 llogari mos të funksionojnë, mos punojnë as i di, se në qoftë se s'punojnë ato, as ju nuk fitoni bonusa nga ato. Pra bonusat varen gjithmonë nga puna e antarëve që ju regjistroni. Pra më mirë të regjistrosh 10 antar aktiv që të punojnë se sa 100 që nuk punojnë. Pra fitimi jot varet tek në, pra bonusi jot te nga referimet varet nga puna që ato kryejnë çdo ditë. Tani duhet kem arritur vlerën, pra kam 0.12. Pa në logarin kam 0.22 225, pra unë tani duhet konvertoj pikët. Pra tani shikoni logarin, tani balancet send, pra u konfirmua. Në shkoj në logarinë time. Pra shikoj që unë tani kam në logarinë balancë për pagesë 0.01 dollar. Unë do të fus disa fonda tjera këto direkt në balancë. Të gjithë këto fonde do t'i kaloj këto, pra transfer të avkryem sukses. Pra shofim që unë tani kam 0 fonde dhe tani kam 0.24 dolar. Pra këto nuk kam drejti tërheq, to janë vetëm për të bler, pra reklama. Pra me duhet 100 kredite për bler 100 kredite për 2.4 dolar, pra që të reklamoj biznesin. Pra si që shikon paneli i reklamave, pra unë s'kam fonde për bler. Pra kjo është puna që ne duhet kryjmë. Pra kujdes në qofë se nuk shikoni të gjitha, pra si që shikoni këto që të bëhet 0 kjo dhe kjo 12, atëherë ne fitojmë para nga antarët e që ne kemi referuar. Kaq është puna që ne duhet kryjmë, pra për vetëm 15 minuta, pra 120 për 3 që i thonë 600 e 360 sekundat.
Pra në total, po ti mbledhësh plus 90, plus 90, plus 90, plus 60 sekunda, plus 60 sekunda, plus 60 sekunda, plus 30 sekunda, plus 30 sekunda dhe plus 30 sekunda, në total është 15 minuta, plus, minus, plus 2-3 minuta, pra 20 minuta punë çdo ditë, kur të duam ne, njëherë 24 orë. Mirë pashim.